Me pretendimin se deri në 2030-ën Partia Socialiste do të jetë në pushtet, Edi Rama premton se pas 6 vitesh Shqipëria do të jetë antare e Bashkimit Evropian. Në arritjen e objektivit, kryeministri kërkoi nga qeveria që i vetdrejton dhe trupit diplomatik një erë të re në përmbushjen e detyrimeve të kërkuara nga Brukseli. 2030-a duhet na gjejë në gatishmëri plot për të ulur në tryezën e Bashkimit Evropian si antar të barabartë familjes evropiane. Çka na takon ne? Qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin teknik, është 100% e qartë. Ne duhet jemi gati. Ne kemi nisur një dalë të re reformash, duke u organizuar në kuvendin e Shqipërisë me Komisionin e posaçëm për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin. Krahas reformave për ta çuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian, po aq kyçe për Edi Ramën janë partnerët strategjik. Mes disave, kryeministri veçoi marrëdhëniet me Greqinë, Turqinë dhe Italinë. Të forcojmë profilin e partnerëve të padyshimt dhe miqve të palëkundur. Fjala vjen, ne jemi miq tradicional të Turqisë dhe të Greqisë. Dhe për ne këto janë dy miqësi shumë të rëndësishme. Ne duhet të flasim me qartësi dhe me respekt, me aleatët dhe me miqtë tanë, por të pretendojmë të njëjtën qartësi dhe të njëjtin respekt me aleatët dhe nga miqtë tanë. Rolin e vendit tonë në ruajtjen e paqes në Ballkanin Perëndimor dhe mos kthimin të shkuar e konflikteve, por të bashkëpunimi e quajti interesin kombëtar të shqiptarëve. Ne duam të promovojmë paqen, bashkëpunimin, rajonin si tërë, sepse ky është interesi ynë. Ky është interesi ynë kombëtar. Leximi i të ardhmes me sy të shkuarës është një lexim që ne nuk na takon. Leximi ynë është leximi i të shkuarës me sy të ardhmes. Dhe kjo është qasja dhe kjo është pika kyçe mbi cilën ne ngrem të gjitha marrëdhëniet ndër veprimet me rajonin. Ambasadorëve dhe konsujve u kërkoi një vedi të re në mbrojtjen e interesave kombëtare të shqiptarëve në përbot dhe rritjen e diplomacisë ekonomike me vendet e botës arabe dhe jo vetëm, si Emiratet e Bashkuara, Kuvajti, Katari, Kenia dhe Azerbajxhani. Në këtë drejtim, kryeministri tha se rregullat e reja të propozuara nga qeveria për shërbimin e jashtëm do të jenë një ndihmë. Ligji nuk do të jetë streha e të paaftëve dhe mediokrëve, po do të mbështesë e stimulojë gjithkënd që e do këtë profesion dhe është përkushtuar me mishën e shpirt. Ndër shumë të tjera, ligji do të hapë dyert e shërbimit jashtëm për gjithë shqiptarët dhe shqiptarët që punojnë në organizatë ndërkombëtare, duke u njohur meritat, punën dhe kontributin. Në konferencën vjetore të ambasadorëve Tirana Diplo 2024, Edi Rama bëri me dije se vitin e ardhshëm Shqipëria do të jetë pritësja e samitit të Komunitetit Politik Evropian.